Prokurori përgjithshëm William Barr nxori dje një përmbledhje me 4 faqe mbi hetimet që filluan 22 muaj më parë, lidhur me akuzat se fushata e presidentit Trump kishte bashkëpunuar në mënyrë të fshehtë me Rusinë për të ndikuar tek zgjedhjet në favor të zotit Trump. Zoti Barr ja dërgoi përmbledhjen Kongresit dhe e publikoi të dielën. Prokurori posaçëm Mueller i dorëzoi të premten raportin e tij Departamentit të Drejtësisë. Sipas zotit Barr, raporti i prokurorit posaçëm Mueller nuk përfshin ndonjë konkluzion se presidenti Trump pengoi drejtësinë, duke e lënë prokurorit përgjithshëm dhe zëvendësit të tij të dalin me përfundimet e tyre. Megjithse prokurori i përgjithshëm Barr thot se raporti i zotit Mueller nuk eliminon plotësisht dyshimet mbi presidentin, para se të nisej nga Florida dje, zoti Trump tha se raporti e nxjerr plotësisht dhe tërësisht të pastër. There was no collusion with Russia. There was no obstruction. Nuk kishte bashkëpunim të fshehtë me Rusinë, nuk kishte pengim të drejtësisë. Nga raporti dal plotësisht dhe tërësisht i pastër. Është për të ardhur keq që vendi kaloi nëpër këtë proces. Është për të ardhur keq që presidenti kaloi nëpër këtë proces, që filloi ende pa u zgjedhur unë dhe që u hap në mënyrë paligjshme. Shpresoj që dikush do të analizojë palën tjetër. Before I even got elected, it began. Senatori Lindsey Graham, kryetari i Komisionit Senatit për Gjyqësorin, komentoi në Twitter: "Bravo zotit Mueller dhe ekipit për analizën e holësishme të gjitha gjërave që lidheshin me Rusinë. Tani duhet ta lëmë pas këtë proces, të merremi me qeverisjen e vendit dhe të përgatitemi të luftojmë Rusinë dhe aktorë të tjerë të huaj në 2020-ën." Në një deklaratë përbashkët me shkrim, kryetaria e dhomës përfaqësuesve Nancy Pelosi dhe kreu i pakicës demokrate në Senat Chuck Schumer thanë: "Duke pasur parasysh qëndrimet e njëanshme të zotit Barr gjatë karrierës së tij dhe komentet tendencioze ndaj hetimeve të prokurorit posaçëm, ai nuk përfaqëson një vëzhgues neutral dhe nuk është në pozitë të nxjerrë përfundime objektive për raportin." Kryetari i Komisionit të Dhomës Përfaqësuesve për Gjyqësorin, Jerry Nadler, tha se komisioni i tij do të thrasë zotin Barr për të dëshmuar. It is imperative that the Attorney General release the full report. Është shumë e rëndësishme që prokurori i përgjithshëm të bëjë publik raportin e plot dhe provat që u analizuan për këtë raport. Kongresi dhe populli amerikan duhet të kenë qasje në raportin e plot dhe dokumentacionin mbështetës. Sa më shumë nga ky informacion të bëhet publik, aq më mirë do të jetë. Unë kam në plan të luftoj për transparencë. Do t'i kërkoj prokurorit përgjithshëm të dëshmojë para Komisionit Dhomës Përfaqësuesve për Gjyqësorin. Do të kërkojmë publikimin e raportit. We will demand the release of the full report. Shumë nga kandidatët demokrat në zgjedhjet presidenciale, ndërto Kirsten Gillibrand, Cory Booker, Kamala Harris dhe Elizabeth Warren, thanë dje se janë të pakënaqur nga publikimi një përmbledhjeje të shkurtër, të përgatitur nga personi i zgjedhur nga vetë presidenti si prokurori përgjithshëm.